Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić ka deklaruar se nuk ka afate dhe kufizime për riregjistrimin e automjeteve me targa ilegale, KMN RGS, por se ka thënë se nuk mund të ndikojë në lëvizjet e jashtme të kryeministrit Kurti. Vučić, i cili qëndroi sot në Novi Pazar, i bëri një seri kritikash gazetarit të televizionit One One, i cili e pyeti nëse targat KMN do të mbeten, duke qenë se presidenti në tetor të vitit të kaluar kishte shpallur nuk ka dorëzim, KMN mbetet, dhe tha se njerëzit duhet të shohin se çfarë po bëjnë kundërshtarët e tij dhe eksponentët e tyre. Po mundohem t'ju thon se kur Kurti bën diçka në mënyrë të njanshme dhe terrorizon qytetarët tan, por këto nuk është fajtor Kurti, është fajtor Vučić. Dhe çfarë mjetesh mund të përdor për të parandaluar dhunën ndaj serbëve përveç se thirrjeve të vazhdueshme intensive për paqe, bisedime, kompromise dhe gjithçka tjetër? Sepse nëse them se po shkoj me armë, do të jeni i pari që do të thoni se po na kthehen në vitin 1990 dhe po na çon në luftra, sepse me ju parimet nuk ekzistojnë. Por le të themi diçka kundër Vučića, presidenti.